Selam, mirë se erdhët në kanalin tim. Unë jam Eda dhe... Përshëndetje, unë jam Regana. Regana, se ftuara në kanalin tim. Të gjithë e dini që do të bënim këto collab. Keni par videon e par, nëse keni par, klikoni këtu lartë, Dhe pa humbur kohë, do të bëjmë këtë videon që është një mukbang. Jo, është një mukbang, më duke thonë. Mukbang, edhe do t'i përgjigjemi të gjitha pyetjeve që na keni dërguar për ne të dyja. Po, kemi bërë pyetësorët në Instagram dhe në YouTube. Po, e bërë edhe në YouTube. Edhe më në fund do t'i përgjigjemi pyetjeve tuaja. Yeah. Dhe shpresojmë që t'i pëlqej. T'i pëlqej. Ndërkohë, po ju themi që tani që do ham, sepse ka qenë një ditë e gjatë, kemi shumë nevojë, edhe do të pim edhe të lutem na sponsorizo Coca-Cola. Të lutem na sponsorizo Coca-Cola. Të lutem. Çoni mesazhe për ne. Uja fanë se ju e rëmërgjë nëse po e shë Coca-Cola, unë dhe familja ime vdesim për ikë, të ndirë. Dhe do të marim, do të hame edhe pizza. A në sponsorizu e ke nuk në sponsorizu e aske. Edhe ti mund të sponsorizu e të ke. Të bëjmë shaka, ke marrë pizza të vetë preferu. Shumë shaka pizza. Për shaka. Po të doni, me këtu jemi. Think about it. Po ti Regana si kështë përpuar ma që më duke? Jo, unë kam, unë e marrë gjithmonë ma shu për shu të kërpu dhe edhe më përqen shumë edhe ajo chicken barbecue. Okej, okej. Mua më përqen ma që, nuk mendoj që bëtë asë kumë tjetër ma që, kështu që gjithmonë e marrë të të kjo firma, që dhe ja themi emri kur në... kur në sponsorizor? Se bëjmë kësa ka. Ja, së shumë e mirë, vërë ti përqen Regana, së pos nuk i përqejo. Dhe ta hatë të zitë nuk. Mirë, po e hapë do të... Po hape mi hape, bëj pluf. Po të gocë. Po të bëri pluf, fërë të qumë. Ndërkohë neve po fillojmë sepse mbaj pak gotën kështu shtrëmbër. Shumë ashtu. Ju nuk ja keni ide sa e fiksuar jam unë me kolën. Më thënë, e para hapi parë është mbyllë mirë. Deri në fund, desa të ashtu, bravo, okej, super. Fillojmë me pyetjen e parë. Unë po i hap, po. Pyetja e parë besoj do jetë ajo pyetja që na është bërë më shpesh dhe nga të gjithë. Unë i kam bërë screenshot, shikoni çfarë bën të kesh një Android, bën long screenshot dhe një long screenshot tjetër të YouTube-it. Nëse ju me iPhone besoj bëni. Screenshot të thjesht normal. Bulli Gregana po me iPhone. pyetja numër 1, me që është kanali im do tani thon. Është si jeni njohur! Ne po të lëm ty të në thuash versionin të në që jam që kurioze do me thënë se se cila ka versionin e vetë, sepse nuk jemi njohur drejt për drejt, por pa. Ne ka bërë bashk Dario, të cilë e përshëndesim Dario? Jo! Po, jo mi... Po si, ha? Po jo! Dhe, unë nga memoria së keqë. Mi e ndro nga YouTube-i. Fillimi. Po, a, okej. Se du të ndro... okej. Okay. Ishte e gabimi im, do më thënë e kisha me si jeni takuar në fakt. Jo, jemi takuar për pare Darjo sërish. Po Darjo më ka thënë mua që ti e gotë se mirë dhe ti do tjetë dhe ju do një tjeni shokë mu. Shkotë në Darjo, ma shtrus! Darjo! Thëtë, unë me mërë ime është të keqe, pra ndaj duhet të bëgjë. Me mërë ime është shumë e mirë. Okej, shumë mirë. Unë jam arkiv. Po unë isha këshu, do me thënë, nga që normalisht nuk i kisha takuar, kam takuar Darjo në fillim. Neve ndiqeshim në Instagram, po, edhe në YouTube. Po, sigurisht, ndiqesh se ti isha me dhe që poston të gjithmonë video dhe më përqeni shumë. Edhe isha, bënd dhe fiksa të që dhe të bëja, unë kisha studio në këshu edhe. E si koja, po? Edhe në fillim dhe me thënë, Eda, ti komentoj, ke qenë aktive, unë në bajmë. O, sa mirë si që se të bëjmë. Unë jam shumë keq, nuk po bëj shaka. Do të thënë nëse mendoni që Do të thënë një herë që unë të mbaj mend, dashë më pyete për concealerin e Catrice. Po, dhe e mbaj mend të. Do të thësh më mirë, po unë shkova të sipër ngjyra për mua. Okej, sorry. Më ngjesh për ty, çfarë ke humbur nga kjo jetë? Po. Aty unë të mbaj mend, do të thënë të pata fiksuar, po prapë nuk e dija shumë mirë dhe më duket se dhe një herë tjetër komentove, a nuk e di dhe unë thash okej, okay, thash hajde po futëm ta shikoj njëherë, se normalisht lunar clip, ti mund ta marrësh me mend që okej, okay, kjo bën është edhe emri qik, fakt po, është edhe emri qik po, që nuk të tregon që është beauty. Po, nuk të shkon mendja që është beauty. Unë prandaj kam vendosur emrin Regana Beauty, që kushdo do më thënë ta kuptoj se çfarë bëj unë. Dhe kur u futa e pash, më thënë të drejtën,
U mrekullova. Po, super. Po, sepse nuk në Shqipëri për shembull nuk është se ka shumë kështu beauty vloggers apo beauty vloggers që bëjnë një punë vërtet të mirë. Domethënë Eda e kishte të gjitha, kishte vetë cilësinë, sepse punonte me aparat, duke qartë, domethënë që kishte një farë përkushtimi investimi, domethënë kishte edhe cilësinë, po kishte edhe kontentin, kishte edhe talent. Domethënë kishte sa do të ishte me të mia, po që mundohesha që ato që nxjerrat tan tira tamam, domethënë dhe mendohesha mirë. Sa do që pastaj me kalimin e kohës bësh edhe më misore me kamerën, e ke më të thjesht, je akoma më shumë vetvetja. Po në fillime kur e kemi nisur ne, që s'kishim asnjë koment për vit, unë të paktën, se ti ke pasur më shumë followers, të paktën kur kam zbuluar unë, po ka qenë një periudhë që bënim video dhe merrje maksimumi 2-3 komente nga shoqëria ose unë të paktën. Edhe ka qenë më vështirë bëje video se duhet mendosh e mirë që po nxjerr diçka cilësore, sepse nuk merr asat feedbackun që shikoj këtë bëri mirë, këtë bëri keq. Kështu domethënë, fillimisht më tërhoqi puna e Edës, edhe aty domethënë miqësuam nëpërmjet Instagramit. Po, ndiqeshim njëra tjetrën. Ndiqeshim dhe ishim aktive nëpër profil. Se tani vetëm drejtë kështu fillojnë miqësitë që ndiqesh, shaj gjitha gjërat që merr vesh çdo gjë për personin tjetër vetëm se nuk takohej. Pastaj kur unë lançova brendin tim, isha duke kërkuar domethënë beauty influencer me që të mund të bashkëpunoja. Normalisht siç funksionon kudo nëpër botë, nëse ti lançon një brand, gjaja e parë që do bësh është të kërkosh beauty influencer për të bashkëpunuar. Normalisht në beauty influencerat kisha edhe Aiden, sepse më pëlqente shumë puna e saj. Por që gjithsesi nuk e kisha parashikuar kështu domethënë, thjesht do t'i ipja domethënë produktin. Dhe mbaj mend që jemi takuar deri në afër spistime dhe kemi një orë të parë ti të bëm ajo. Shkova, shkova me ide që okay, do t'i ja produktin, do ta takohet si jetë, çfarë bën kështu, një small talk, si themi, edhe se cila të vazhdon punën e vet. Tanë kujtohet me vajtë, më vjen shumë. Ne vend data. Një orë në rrugë duke bërë atë, ne shkruleshim. Lorena që ishte duke më pritur. Në telefonin me një sekund edhe ne më mirë që vullu në kafe se kaj shumë edhe dhe dhe jo me se e se mbaron tani pa se hape diçka tjetër edhe këshu vendosëm që herës tjetër dhe më thëmë se zbëm do takoshim në kafe edhe herës tjetër u takojmë në kafe u takojmë bashkë me Darja po tani unë nga në ime unë baj mund që më thëmë para se të bëhesha me Reganën dhe Darjon si që thash, nga në beauty nuk një janë njëri personalisht, sigurisht në di që are kanën, edhe mbaj mund që Darja më shkruan të më linë të komente, edhe unë në fakt duke i shme që ditëve që dikus tjetër që të bëndë të njëtë një gjë, të supporton, të si shte diçka e re, pjesa komunitetit, do thoja. Edhe mbaj mund që më shkruan në Instagram, i befollow dhe Darja se këshu, dhe më shkruan njërë në Instagram që o do t'ishe super, unë kam bërë kolab me Reganën, Regana shumë supportu, se mbaj me që pa të bërë një video dhe Darja po mendon të që të fute edhe në YouTube do. Ta. Në kështë postojnë një video më duke. Edhe të më nishtë e këthu që, o, pa me rak, do të atakojmë, për nuk e di, unë nuk jam tip i turpshëm, ose nuk e kam vështirë që t'afronë të një grupet për shëndet, për i muhabet, nuk e kam farë. Po nuk e di, ndosha nga që YouTube i ka që gjë re, edhe si, më thënë, e kemi përmendur që kur filmon të shtia jote, që e vetë me kamerën, vetë filmon, vetë editon, vetë nxjerr postime, thënë, bën çdo gjë vetë, sa duket shumë e çuditshme që ka njerëz të tjerë me cilën mund ta ndash si pasion. Edhe mandoj prandaj ngelëm dy orë të, në këmbë të rrugës sepse po kuptoheshim, edhe momenti që më ke shkruar për çerpikët, kam vlerësuar shumë, se siç thash, duke qenë dhe pak, edhe mundësia për të takuar nëse nuk merje direkt afrimin që e i takohemi, që është që ke të ditë shumë për personi se ke njoftë asë njëherë. Ishte të thënë shumë e veçanë, sepse e para po më njihje si një person që merë të mamë me beauty, sepse unë nuk kam bërë shkollë si që kam thënë, edhe kështu dhe ka qenë thjesht pasion, dhe talenti ka filluar në rritje, dhe normalisht nuk e shihja vetën fare në krasim me Reganën, dhe të fakti që më... You acknowledged me, si thënë, shqip dhe thënë që më... Më mirë njohë që shiko, kjo merret me beauty dhe unë kam besim të puna e saj dhe duaj që puna e saj të pasirohet me qërpikët e mi, e vlerësova shumë. Edhe ka që një nga ato përsafimet që të jepën do me thënë që të thonë që shiko po bë një pun të bukur edhe që të tjerë të vlerësojnë që të ashtu. Se thash, kur nuk e ato komentet, je këshu, what am I doing? Is this good or apo jo? Por tani janë gjë që më... Kemi kaluar më shumë kombashkë dhe
tani jemi, më thënë tani flasim për çdo gjë, po dhe shumë qesh të kesh një person që you can relate to them. Dhe nisëm nga kjo mbaj është njëra që po. Dikush më pyeti përveç pyetjes se si një jeni njohur, më kishte bërë edhe pyetjen se çfarë doni të ndryshoni në beauty community shqiptar, nëse mbaj mend një sekond. Kishte pyetur si jeni njohur ju të dy dhe çfarë doni të ndryshonit në beauty community shqiptar. Ja pikërisht këtë do donim të ndryshonim, që të ishin më suportuese ndaj njëra tjetrës dhe mos të shikojnë, mos ta shikojnë njëra tjetrën si rivale, po ta shikojnë si një komunitet, gjë që nuk mund ta kërkojmë atë gjithë, po ne jemi munduar që të krijojmë një community. Ne bërë edhe një takim para disa kohë, bë do të thëjë bëm bashkë, do të organizuar një takim. Po, organizuar një takim. Që e keni parë, që mblodhëm me vajzat e beauty community që kemi. Do dorim shumë do me thënë që të supportojmë njëra tjetrën, sigurisht atë që të përqen, punën e personi që të përqen, pa, mendoj unë pa ndaluar tek numrat. Pa. Se në ditët e sot më shumë vështirë të ecësh në Instagram, sepse konkurenca është shumë e madhe dhe shumë mirë që është, se gjithë kush e përmirëson punën. Por mendoj që numrat janë një pengesë e madhe që shoh tek pjesa e supportit. Edhe unë jam munduar bashkë me Reganën që ta heqim këtë pjesë, edhe unë supportoj këdo që më përqen puna, edhe që... Edhe unë. Do me thënë, numrat jo do më zdoshmërisht e reflektojnë punën të ndër. Besoj se... Êshtë... Ka e shumë faktor që futën tek pjesa e se si rritë është në Instagram. Fati është një më të madhët, por edhe supporti ma të që i përndemi munduar që të mund që të supportojmë. Dhe këtë që do dojmë të ndrojmë të beauty community tjetë diçka më uplifting, do të thënë që rrisim njëra tjetrën apo mbështesim njëra tjetrën me vetë. Okay. Kjo video tani një orë, si gjithë videot e mia. Ka shumë mirë. A do të pëlqej? Bëj çe. Çfarë mendimi ke për BTS? Më doli njëra. Okej, do më falni, por nga Eda i kam njohur. Gjithë vajzat do ta bëjmë në Reganë, do t'i bëjmë ndoshta ndonjë reaction, se vjeni thënë merr ndonjë vajzë bëj reaction. Po do ta enojmë çik që të dishte dalë. Eda, kush ka ju e bën më mirë make-upin? Tani, nëse nuk e keni parë videon si që thamë të parën, aty të rëgojnë talentin tonë të këtë videoja të kanali Reganës. E gjeni këtu të këtë linku këtu ose në description box. Sa vite diferencë keni? Sa për rëndova? Sa të rëndova? Really? Peso? Unë dhe Regana e mirë lajt. Po për 5, po. Unë bëjt 30. Oh my god, Regana duket shumë e vogël se unë. Can I have your face? No. Cili ka qenë kanali që ju ka inspiruar për parë se të kishit kanalin tuaj? Love you. Love you too. Yes. Do përgjigjesh ti e para punë? Po. Unë dhe YouTube-i, si që me Coca-Cola, jemi këtu. Ka parë YouTube që me Michelle Fan e kam përmëndur. Edhe unë. 2008 atë diçka e tiju, kur bënd të video të Lady Gaga, me që Lady Gaga bërë i namin. Dhe... Bajmë në unë atë milion. Që kanali sa më përqind të aq shumë edhe që atëherë kam pasur, kam dashur të kem një kanal YouTube. Por, kanalet që më frëmzojnë edhe që i ndjek akoma, ndoshta doni një rekomandim për shembull, momentalisht ndjek shumë YouTuberat e vegjël. Mendoj që arrit të kuptohem apo të marr ide që mund t'i përdor dhe unë, por duhet gjesh atë balancën se për shkak se në Amerikë YouTube-i është komplet në një tjetër vend se ç'është në Shqipëri, duhet dish të marrësh idet më të mira që të shërbejnë ty edhe kanalit. Unë ndjek shumë Kathleen Light, se dini, mbaroj, dhe ajo ka arritur që kaq vite që ka eksperiencë, është akoma në stadin si, ose duket, dhe është aq e thjeshtë sa një small YouTuber dhe mendoj që më shërben shumë. Shumë ide i kam marrë nga tati për shembull, kështu që Këto kam ndjekur më shumë do me thënë, që më përqenjë. Nështë ta unë ndjekë, kush nuk e dinë akoma, unë, do me thënë, edhe unë kam shumë ko që ndjekë YouTube, edhe unë kam pas ndjekur Michelle Phan, po kam pas ndjekur më te për Carly Bible, dhe vazhdo të jetë e preferuar a ime, sepse pavarësisht se Carly Bible është dhe Carly Bible, temi të vërtetë. Gjithashtu njësoj si që tha dhe Eda për Kathleen Lights, unë e shikoj pak atë, nuk është se shoh shumë, po edhe ajo ka mbetur do me thënë është, ka mbetur do me thënë e thjesht, është kush e ndjek e di. Edhe, i ka shumë të sinqerta. Po, i ka shumë të sinqerta, nuk është bërë pre influencerave të ditëve të sotme, youtuberave të ditëve të sotme, shumë komerciale, që të gjë sponsorizuar.
nuk është ai lloj tipi, më pëlqen qetësia e saj, karakteri i saj, domethënë e lidh shumë veten me atë. Kështu që ajo ka qenë frymëzimi im i parë për të hapur kanalin tim. Pastaj normalisht me kalimin e kohës vinë dhe disa youtuber të tjerë. Më pëlqen për shembull shumë Përgana e vlogjeve, më pëlqen një çift australian, Pia and Kane, më pëlqen shumë videot dhe vlogjet e tyre, këto travel vlogs, dhe i shikoj shumë. Këto, fatkeqësisht nuk mund të themi për ndonjë youtuber shqiptar që ka qenë inspirimi jon. Jo, sepse por... edhe nuk ka patur. Nuk ka patur. Domethënë, vajzat që kanë qenë të parat, kanë qenë vajzat që jetonin jashtë. Dhe me mund që mundohesha të gjeja tutorials, po ishin të gjitha me produkte Debra Milano, Pupa. Unë mbaj mend që i kam pas parë dhe ishin në video të hershme sigurisht me cilësi e tjerë, por ishin produkte që unë si gjeja dot këtu. Dhe këtu në Shqipëri s'ka patur produkte fare domethënë, kështu që prandaj nisëm dhe neve që të jemi të vim në ndihmë me të gjitha produktet. Një pyetje nga Senada, na thoni tre gjëra të cilat i keni të njëjta. Tre gjëra? Hmm. E një. Kemi YouTube channel. Pasioni për make-upin. Po. Le ta themi kështu. Po. Tjetër. Mund të pasioni për diçka magjike. Po, edhe kjo. Jemi shumë kështu tip mystical. Dhe regala është për më shumë se unë kanë pa për për. Ha, të kesh. Okej, hëngra. Regala është për më shumë. Ose kërkon më shumë, po unë i kam patur gjithmonë qef, prandaj dhe emri është Lunar Eclipse, se klipet e hënës, dhe ka një herë antike hënën si trupin qelor, domethënë në shenjën tënde. Edhe mua hëna ka më gjefsur gjithmonë, se duket sikur është ai burimi i të gjithë gjërave mystical. Dhe prandaj, nëse klipe ka qenë gjithmonë për pjesën e videos, prandaj. Kështu. Tjetër të thonë? Tjetër mendoj se karakteri, e kemi në shumë pjesë nga karakteri që e kemi një stoj. Që përshtatemi. Po thëmë shumë gjëra mendojmë baturin ose po them që i mendojmë gjërat shtruar. Po. Edhe jemi shumë kritike, do thoja. Po. Edhe jemi shumë shpesh me të njëjtën mendje ose krejt kështu, do të them, pak fort me njëra tjetrën, kemi ndërmend për të bërë të njëjtën gjë ose shumë shpesh na ka ndodhur edhe me make-upin, na ka ndodhur që kemi pas në mendje të bëjmë të njëjtë lloj. Po, e kemi thënë madje. Mbaj mend atë që ti ke që duke bërë atë serinë këtyre shenjave të horoskopit që Akrepi kishte menduar ta bëje pak si Joker style. Po, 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 që tip Joker style, me që tip dramatike, Scorpio, kështu, dhe regale që thotë ka bërë thotë këtë, po asë të ditë, sigurisht, ka bërë këtë foto, shkri që të bëj foto. Nisha në sfiruar për të bërë këtë loj make-upi tip Joker inspired. Po, do të thëmë, një detaj vokë, për që e dalua direkt që është një ta gjë, do me thëmë. Mirë që e mi shoj që se do thonë... E ka kopiuar. Ok, që në qitë. Ka zgjë të kopiuar në ditë të sot me qdoj që është bërë. Të filloj unë, me Anisën. Anisa është një ndjekëse që e kemi të përbashkët, që e përshëndesim shumë. Such a gem. Edhe me zi po presim që të vinë në Shqipëri dhe të atakojmë live. Yep. Anisa. Anisa thot një life advice që do kishe për Edën. Më këtë gjë? Një life advice. Një life advice! Që do kishe për Edën, të cilën unë ja kam bërë, po poja bëj edhe këtu me kamera për ju, është që të vlerësoj punën e vetë më shumë. Eda është gjithmonë shumë modeste, deri diku e pastigurt për punën e saj, duket sikur it's not enough, po në të vërtet bën një punë shumë të mirë edhe shumë... Po bëkjo video ja, regala duke komplimentuar Edën, bërë qefin Edës për 20 minuta. Në fakt, unë jam i qikë britja, po jam shumë racionale dhe i shof gjërat nga gjitha mëndët, gjë që është ka bingë një anë. Por nga që s'kam bërë shkollën, çdo gjë është trying, kupton? E kam pak të vështirë të them që unë jam the best, unë jam super, vajza që thotë këtë unë i kam shumë zili, po mundohem, po mundohem. Edhe supporti juaj në fakt po më ndihmon shumë, edhe komentet edhe gjithë supporti që marrim, edhe kam thënë shpesh që është ajo që na jep forcë edhe na jep motivim për të vazhduar, kështu që sigurisht. Faleminderit, faleminderit. Sa mirë jemi njëra tjetër. Domethënë zërëse, u e ditë që arë të ta quaj këtë video? Ha. Meet my
your husband, wife, your prince. Meet my lover. Tu se nemi qitë, dhe them gjithmonë, nuk të regala dukemi si qitë, se dalim gjithmonë bashkë në evente, apo që bëjmë gjërat bashkë. Si me qënë besoj kita të pëtje që të kanë bërtu me rejnë, si jeni njohur, për shtypje të parë. Sa vite diferencë keni? Reni po të bëj konkurencë. Okej. Ta shojmë kush merr nga më shumë nga views nga këtë video, me sigurim me Reni, se nuk intereson njeri ju për më përndi. Ja, prap, Dora. Do me thënë, ne kemi... Një vit që njemi. As një vit, jo, kur në bëm bashkënime që bëm bashkëpunimin e parë? Në nëtorë, në vetëtorë? Se më bajmë mëndë se ishte momenti që më dhanë shumë edhe ndjekës të rinë, sepse erë do t'jo mja kanale të rikazës e Darjes, por edhe në dash tysën që t'isha më aktive gjatë dhjetëtorë dhe këshu. Dhjetëtorë më duke. Që që asë, kemi më shumë se 8 muaj dhe shumë që ka të? Po, a më pa. Si jam e mirë me logaritë. A daruar e të mikë, po si jam e mirë me logaritë. Ajo menja, e po. Është e lindur të jesh me e mirë me logaritë me mëndë. Nuk është diçka që më thot, kështu që mos u shqetësoni. Okej, pra kemi pak se një vit, që do thot që nga ana se si mendoj, nga ana kritike e YouTube-it, mënyrës si bëjmë video, mendoj njohë mjerë tjetërën, stilin që duam, atë që duam që të përcillet. Nëse për pjesën personale... Qëpar nga përshtate dhe qëpar nuk nga përshtate. Nëse për pjesën personale, mendoj që imi e koma në fillime të njohjes edhe... Imi dhe tipa që zdalim shumë, plus tërmeti dhe korona, nuk në ndimoj. Por, mendoj që imi shumë në një vit, si që tham edhe për pare, që mendoj shumë në tjitë mënyrë edhe imi shumë të dyja shumë shtëpjake, do të një këmi qefë shumë të rime shtëpjake. Edhe fakti që nga kanë gjitur se unë së para dojmë shumë njërës, më të drejten. Unë, nëse kam kote lirë, do rime shtëpi. It's my favorite. Po për qenke, do të falindore Fabin që thot, e para të t'ini shumë të mira edhe jepni shumë informacionet të sakta. Më bëtë shumë qefi, sepse, që me ndonë kështu, sepse vërtet ne mundohemi që t'javim informacionin më të mirë, më të vlefshëm edhe më të... Pyetja ime është si me ndonë për fjallërin të rinjëve sot dhe kapacitetin e tyra, janë ashtu si që duhet të jenë, sepse në shëshërin t'jive ka pa fun njërës fake dhe me një fjallër që rrë për të dëshiruar, dhe isha shumë lëndur këtë, po i qizhe ju Tani, për pjesën e të rrimbe, mendoj që varet shumë nga edhe nga qyteti. Dhe unë vejam për këtu gjimnazin... Unë ka bërë për gjimnazin e para ju vitesh edhe nuk është se një ofë shumë tani të rrimbe, kështë që nuk... Nuk është se ja kam shumë... Unë ka bërë për një shëqën time dhe kuptoja që kishtë shumë diferencë të Tirana me Laçi në këtë në bërë. Por një gjë që shohë që mungon, është pasioni për të bërë gjëra të bukura, nëse më da them kështu, për të bërë gjëra që ndoshta nuk do kesh një përfitim direkt, por e bën nga pasioni, po them një hobi, organizime në grup, për nisër për diçka nga zeroja, mendoj që fakti i medjave sociale dhe çdo gjë që bëhet për foto dhe për video, gjë që e kuptojnë shumë mirë, sepse është pjesë e punës sonë dhe e dim rëndësinë e fotove dhe videos, po, por... Një adoleshent nuk është pjesë e punës. Nuk është pjesë e punës dhe kur e mendoj që në shkollë tani gjitha adoleshentët kanë telefon dhe du të bësh ato fotot e bukura që dalë super, të marrësh like, të marrësh komente, mendoj që du t'jesh shumë stresuese. Po, mendoj që ka një anë, them që më mirë që po kam qënë o zëtë shqyqyrë. S'kam pasur kërë. Kam qënë unë adoleshente, nuk kemi pasur këtë të lojë. Ne kemi pasur maksimumi telefonit tonë ka pasur Facebook 0, dhe jo ka ndonë ku kam qënë në 4. Dhe kam pasur në kompjuter. Kështë që kaq, mendoj se ka qënë një gjësh shumë e mirë fakti që nuk kemi pasur jetë socialin atë periudhë. Nërsa për njërësit fake, në kjo është një mukbang. Mukbang të atërnishtë të vend, ndës ushimin para, po nuk duham që t'ju bëjmë të duani. Për pjesën e njërësit dhe fake, gjithmon do këtë njërës fake, gjithmon do këtë njërës që po të afrohen për interes. Në të gjitha moshat, po. Nëse ka dhe kur je adoleshent, mendoj keni parasysh që farë mund cili puna, apo kur ka interes e punës, mendoj një part se qëfar ndonë, kur ke një interes, një punë, një pozicion, një mirë punë, me ndoj një pasë që qërë bërë. Kështu që, me ndoj duhet i shikoni të gjithmonë si eksperienca, dhe diçka për të përforcuar atë intuitën tuaj, se si të daloni, dhe kini parasysh, ma dje për diskutuar me mamin për të gjithë dhe ditësh,
prindrit gjithmonë kanë ditur kush ka shoqëria jon, ka qenë fake. Dhe pas një meme një herë që thoshte, si prindrit e kuptonin gjithmonë që ajo shoqja apo ai shok është fake. Dhe kur thoshte mamit, kam pas thënë tha që mat shoqja rri pak sa për ndej, domethënë, por nuk ka shoqja. Do të them vetëm vogla themi, ama se kshu duket prindër, me që sa e çik më e lëvizur apo kështu, pa ta kuptojnë gjithmonë. Kështu që unë një gjë që e rekomandoj, që unë për vete e praktikoj shumë, është që unë nuk pres asgjë nga njeri. Më thënë, unë çdo support që më jepet, çdo gjë unë e marr si, më thënë, si falënderim shumë të madh dhe nuk e pres. Nuk pres që dikush të më japi diçka, të më suportojë gjithmonë. Kupton? Dhe kjo është një mënyrë e mirë për të parë për të qenë humble dhe për të ndërtuar me këmbën në tokë, por gjithashtu dhe nuk dëmton shoqërinë, sepse edhe mund ta dëmtojë, pritshmëritë më dha, sado që një person mund të mos ta kuptojë, mund të kërkojë më shumë se ç'duhet tek një person e pastaj të ndjehet vetë keq se ka pritur më shumë se duhet. Por, nëse nuk prisni më shumë se duhet nga dikush, pra nuk keni pritshmëri, ai person nuk mund t'ju zhgënjej. Po, unë ajo që personalisht të bëj, duke qenë se unë jam gafore, kam një intuit për të dalluar personat që janë fake, kam një intuit për të dalluar se me cilat persona të rri dhe me cilat të mos rri. Edhe zakonisht ajo që unë bëj dhe që kam bërë gjithmonë, domethënë, që kur kam qenë fare si në gjimnaz, që kur kam qenë e vogël fare, gjithmonë kam pasur po ato shoqe, domethënë nga klasa e parë deri në gjimnaz, kam pasur po ato shoqe. Vetëm tre shoqe, kemi qenë katër goca dhe nuk, domethënë, rrinim dhe me të tjerët, po të afërta shumë nuk bënim njëri, kështu që këtë kam bërë, gjithmonë jam përzgjedhur se ndaj njerëzve, në fillim i shikoj, i studioj dhe pastaj përzgjedh se cilat janë personat me të cilët dua të rri dhe që zakonisht janë shumë pak persona. Gjithmonë e mbaj rrethin tim shumë të ngushtë. E veçanta njerëzve që janë shumë të ndryshëm. Unë për shembull nuk studioj dot njerëz. Nuk e kam në karakter, jo karakterin, se kjo i bie si diçka zgjedhje. Nuk e kam në personin që jam. Domethënë, harroj të shoh se çfarë bëri njëri apo të regjistroj çfarë bëri tjetri. Kështu që unë përdor këtë tjetër. Unë bëri edhe detaje. Unë harroj. Kështu që unë përdor këtë që thjesht nuk kam pritshmëri edhe pra çdo kush do të thosh atë që funksionon për ty. Okej. Okay. Your next. Okej, okay, kjo pyetja ishte shumë gallaca, keni numrin e këmbës? 37. Jo, 36 e gjysëm. Do të thon 36 më rrin të ngushta, 37 më rrin pak të lirë. Hajde gjeni ti tani. Një të merr. Ti je shumë keq. Un kam 38 dhe gjej gjithmonë këput. Jo, un gjej, nuk është se zgjej, po ose do ti vesh 36 ose do ti marr 37, por që nuk është do jen fiks për këmbën time. Të mbi të këmbën? Shpesh? Jo. Kur është kjo ndrimi i stilit, domethënë që do tani për shembull që do veshësh po, që do veshësh këpucë ose sandalet, po. Nëse një ditë do t'ju tradhtonin dikush nga rrethi juaj familjar, shoqëror, ju do të falnit? Okej, të them të vërtetën, unë herën e parë do e falja. Kjo është vërteta. Unë herën e parë do e falja. Për herën e dytë vjen që? Sepse mendoj se që të gjithë kanë të drejt për një shans të dytë për të redeem themselves. Herën e dytë, baj. Dhe s'ke më shansa. S'ke më shansa. Unë kam një problem, se unë, si që fasë më rejë në Shqipë, dhe unë haroj gjithmonë se çfarë personin kam bërë. Kështu që unë më mirë i vë vizën në mënyrë zyrtare, pra them që unë dhe ti nuk kemi më punë, sepse unë mbas 2 muaj të haroj fare sepse unë dhe ti më nuk kemi më punë. Por e di që me që kam vënë këtë vendim, ka qenë serioze. Betohem, unë haroj dhe me thënë, kujtoj gjithmonë gjërat e mira për njerëzit. Gjë që është e mirë, sepse nuk më lë mua pengje edhe të mendoj si ma bëri këtë etj. Pak nuk shumë kanë thënë. Por ka anën e keqe sepse unë nuk më mend të mbaj mërinë ndaj njerëzve. Edhe harrojmë, edhe nëse ka edhe ka vërtet njerëz që vetëm kanë bërë keq apo kanë sharp apo çdo gjë. Kur vi puna që ta bëjnë kështu, ç'kemi? Edhe ti që je llogariturin kështu se del as vetë karta me memory card dhe thua, "Ha më mirë ç'kemi?" Na ka pasur çfarë ka ndodhur. Pse nuk bëni prank? Pyetja 1 milion dollarë që prank. Çfarë prank mund të bëjmë? Më të një mesaj që për prangë të bërë e gandë. Prangë sepse përgjithisht, okej, okay, do të themi një të vërtet shokuese. Më ndoj është momentin.
afrometi qik, bëjë kësë me zoom. Dhe gjitha prankët që shifni në internet, për të bërti ose qik lërë kamera, dhe gjitha prankët që shikoni në internet, janë të inskenuara. Asë një nuk është të vërtet. Është e gjitha e bërë me skenarë, si do të bëhet njëri, si do të bëhet tjetëri, sepse më falin. Që ose dikush mua më bë një prank, unë o do i lefare do iki, më thënë, kuptimi që nëse do më mundohet më thëj që gjithë, që ka ndodhur apo kështu, dhe nuk jam tipi që reagoj, edhe besoj shumica e shqiptarëve. Nuk ose janë që... Nuk jemi shumë ekspresiv në vesi popull. Se në shqiptarët jemi... Bobo... Dhe ka që... Kështu që nuk do funksiononte, plus mosha nuk jemi për këto punë. Dhe plus është edhe një gjë që neve as vetë nuk i shikojmë videot prank. Jo. Fare. Nuk më tërheqim fare, që që normalisht unë nuk mund të bëj një gjë që unë vetë nuk e kam qef dhe nuk e shikoj. Dhe pyetja e fundit nga këto të mijat, sepse gjatëm shumë. Si pas jush, kush është dënimi që duhet të marri pedofili i të mërshëm? Bëjmë një pak serios të ne. Pa. Unë mendoj kastrimi do ishte një gjë shumë mirë. Unë mos të regojmi këshu ka ishtë të shia dëni me vdekje. Jo, unë jam... Kastrimi do ishte... Dëni me vdekje. Më thëmë të drejtën... Më vjen shumë në atë ku shoh komente në media sociale që janë shumë të dhunshme, janë shumë makabre, jo bëhet kjo, jo pritet, jo digjet, jo kështu. E marr me mend që po ti je person që i ka ndodhur, nuk pret çfarë të thuash, edhe është komplet e kuptueshme, por në një shoqëri ku ne po dënojmë edhe ka patur dhe raste të tilla për shembull që ka patur dhunë ndaj një fëmie etj etj që absolutisht nuk janë pranueshme dhe gjithmonë shoh komente të tilla, komplet makabre. Po mfal, nga vjen kjo sjellje nëse ke këto komente? Unë jam tipi që dua të ecë sipas rregullave dhe do thoja burgimi përjetshëm dhe pa mundësi apelimi apo më thënë ta mendoj më mirë atë që kanë ligjet, por do thoja diçka e gjatë dhe me kushtet të këqija mjerane, sepse dhe vdekja dhe pra to, sa do vdekja mund të mendohet si shpëtim për disa, se ka disa që janë akriminej që kanë bërë zot vite e vite edhe nuk mund të balancohet nëse mund të quajmë këshu arestimin dhe burgun që ta balancoj së të është dëme që kam bërë që asë njëherë nuk është i këtë veshëm. Ligjet të Shqipëria një të verë. Të mërë shpo, kjo situatë që ndodhi në hapi sytë se sa vite. Dhe kishtë edhe rasti që pedofilet ka ndalë nga burgu dhe sigurisht që gjenë pra viktima. Më thëmë është kështë të mërë shme. Dhe për këtë më kështë të shkruar ju komente, qëfar t'ju sugjerojmë nëse dikush ju shantazhon në internet me foto, video. Këto janë pyetje me shumë peshë, që është vështirë ti përgjigjesh kur nuk ke një përgatitje, se ne jemi youtubers, mundohemi të bëjmë edhe tema sociale, ma e sa mundemi, e sa kemi backgroundin tonë, por është shumë vështirë ti përgjigjesh këtyre pyetjeve. Unë më keni shkruar në fakt. Është përgjigjësi shumë e madhe. Po. Dhe një shkruar në DM, jam munduar të këshilloj, po këshilla numër 1 që mund t'ju themi është ajo që ju e dini gjatë. Të gjeni një person të besueshëm, një person që mund t'i tregoni këtë gjë, të merrni forcë, po të jetë personi që ju beson. E di që kam dëgjuar që nuk ju beson, mund po si besojë prindi, shoq, po shoqja jam sigurt një shoq që do t'ju besojë. Duhet të gjeni persona që ju besojnë, të bëni të forta, të dini që nuk ju ndodh vetëm juve. A dini që këto gjëra i ndodhin shumë vende dhe problemi është që ndodhin dhe që nuk merren vesh se nuk tregon askush, kështu që të gjeni forcën të tregoni dikujt, bash pastaj të mendoni çfarë të bëni, ndoshta të tregoni dhe dikujt tjetër, të shkoni ta denonconi, sepse edhe për shantazh mund të denonconi, domethënë. Është për ndjekje, edhe mund ta denonconi pas një problem, dhe duhet të keni prindin me vete, sepse të shkoni vetëm, ndoshta nuk do e marrin përballë se këto gjëra kemi parë të fikse, domethënë janë të gjërat vështira që dhe ne s'dim se çfarë kthehemi, po të keni një person të rritur që mund t'ju mbrojë dhe mund të dalë zot për ju. Se nëse jeni adoleshent apo të rinj, kemi parë që policia nuk merr shumë seriozisht këtë gjë. Kështu që është mirë që të keni prindin që në rastet e mëshme që s'po i themi. Nuk po i themi se nuk trigger warning, por kështu. Kështu që kjo fakti që ne jemi këtu si youtubers, mundohemi që të jemi sa më pranë ju si motra të mëdha për këshilla të ndryshme,
Por këto janë të gjëra aq delikate sa vetëm ju e dini se çfarë po kaloni dhe ne kaq jashtë nuk mund të japim ndonjë këshill shumë të madhe të vlefshme, përveç se gjeni një person të besueshëm në jetën tuaj dhe mund të kaloni aty pastaj se çfarë mund bëni. Tërë, pyetja e fundit, që do bëjmë për sot, se ka dalë video shumë e gjatë. Çfarë ju pëlqen më shumë tek njëra tjetra? Edhe me që tani Regana foli shumë për mua, dhe flasim tani për Reganën. Atëherë. Do ta them edhe një herë. Po më të thuaj, nëse ka një gjë tjetër që nuk e kam akoma. Po. Atëherë për Reganën. Regana më pëlqen shumë një herë që është shumë ngulmuese, jo ngulmuese. Ka qenë shumë e impenjuar edhe ka sjellë domethënë që fillimet e YouTube-it, video shumë cilësore, edhe shumë të më shumë informacion. Unë për shembull nga videoja e Reganës, para se të mos kishte çerpikë sigurisht, kam parë si të vendosësh çerpikë, edhe ajo qetësia që kishte domethënë, dhe të shpjegonte çdo gjë, madje mbaj mend aska nuk i ke pasur dur video e përpara. Jo, mi kam pasur po pak. Jo, po pra pak. Edhe ishte duke parë edhe dëgjoj shifi Reganën duke hapur kutinë dhe duke lyer ato çerpikë domethënë, edhe un shoh shumë fakt YouTube tip si relaksim. Edhe videot e Reganës janë shumë relax. Tjetër, më pëlqen shumë që më duket sikur nuk lodhet fare make-upin, po bën 2-3 gjëra dhe unë jam këtu. Sa bukur edhe besoj dallohet tek komentet e mia që gjitha komentet, që gjitha fotot që bën Regani janë këtu. So pretty, edhe shumë bukur. Është shumë suportuese, gjëja më e rëndësishme domethënë, shumë suportuese. Dhe kur ka thënë Dario që Regana është shumë suportuese, ishte shumë kështu, dalloj të shkrimi që ishte shumë entuziastë, është vërtet shumë supportues. Edhe mbaj mend që te kolani parë që ke bërë me Darin, më bëri për shtypje se nuk ishte dikush që Regana mund të fitonte nga ajo kohë për shkak që shiko, po bëjmë kolaps si bëjmë tani dhe unë i vit audiencës së saj dhe audiencës saj mua. Absolutisht, domethënë duke që e kishte bërë thjesht nga dëshira për të suportuar dhe për të bërë diçka të bukur. Dhe është një nga gjërat më të veçanta dhe më pozitive që dikush mund të ketë, por më tepër në një fush të re si që është YouTube-i dhe beauty në Shqipëri. Fakti që është shumë suportuese, e vlerësoj shumë, sepse unë, si sa dhe Regana, nuk, ka që i kam njësë gjithmonë nga zero, ja? Edhe, sikur, nuk dhja se qëfar po bëja, ose thjesht po mundosh ati të matë mirën time. Fakti që Regana gjithmonë validates mi, ose më thotë që shikon se po bëj një punë shumë të mirë, të ndimon vërtet shumë, se ndihet e sot më shumë e vështirë të kesh një person që të ndimon edhe të thotë fjallën e mirë. Por më tepër që të thotë që shiko se po bën një gjë të mirë, se nga njëra anë jemi dhe konkurrenta, po. Po që jo, do të them që dikush mund të shohë shumë lehtë si konkurrenta. Po. Edhe është se si funksionon. Jo vetëm në Shqipëri, po. Se mos e merrni për shok. Kur e debetohem, më gjithmonë mendoja që do të arrij aty ku është Regana, që pastaj të shoh të jem të them që kam arritur diku. Ndërsa kur bëra Regana ishte kështu, "Moj, ti je aty ku duhet, apo të hajde, do të vazhdojmë të rritemi." Edhe është shumë e mirë, do me thënë, në të gjitha aspektet. Jo, e më të shumë e mirë, për I'm gonna kill you, fa. Jo, është edhe pyetit fakt ishën, si e keni arritur këtë misi të pastër. Unë mendoj që do është afrimi the approach, i sinqert, edhe pa ndo i agent, do me thënë, që... Dhe fakti që kemi patur direkt përputje, mendimesh edhe stili dhe kualiteti që ku duam të rrimë, në nga si jo të më thënë. Dhe dhe parë që gjërë që i prezentojnë Reganës i përqejnë, më bëshmë që se me mëmë që herën e parë që mëmë kolebi, breva ato live, San Cardo me live. Po, që dhe kur ka parë që i ke bërë pas ta, i dhe që që më të herë, në si kisha promuar në një herë. E shikon, pra da e them, nuk e di, me thënë të vërtetën, nuk është se ditja ve i gishtin diçkaje, përveç punës që e thashim, që është shumë puna edës, edhe që shof që është një person që vërtet i jep në punë edhe duket që atë që e bën e do, nuk është se e bën thjesht sa për të kaluar radhën, për të bërë një video, për të marrë views, për të marrë subscribers, e bën sepse e do edhe gjithmonë është domethënë që është kritikën e punës së saj, do gjithmonë që të arrijë më mirë edhe shikon vetëm punën edhe jo shifra se qa bëhet nga pas, do me thëmë përveç kësaj, më ka pëlqyer shumë edhe karakteri edës, që nuk është tip lajkatare, nuk është tip me... Edhe Regana që është, të kemi të përbashkët, nuk i themi do diçka që s'na pëlqen që na pëlqen. Fix. Edhe nuk ka qëllime të dyfishta, do me thëmë, unë kjo jam, këshu jam, edhe po pëlqeu mirë, po s'pëlqeu mirë pafshë, nuk më intereson se kush e ti.
kupton? Dhe prandaj jemi më pak. Po, kështu që na ka gjithë. Unë dhe Regana jemi vetëm drejt, do me thënë, duam që nëse një gjë, nëse na do neve për shumë, po. Apo ne jemi vetëm drejt. Edhe, nëse një... më pëlqen kjo gjë, më pëlqen, nëse po. S'më pëlqen kjo gjë, nuk më pëlqen, edhe hajtë një më papshën. Por edhe kjo vjen me një çmim, por që jemi po, të gatshëm të jemi vetvetja. Jemi të gatshëm të mos sakrifikojmë, domethënë, mendimet tona apo idealet tona, thjesht për të arritur sukses më shpejt. Po, shumë e vërtet. Edhe mendoj që kjo na ka bërë shumë bash, sepse kur jeni në të njëjtin vend, domethënë, të menduarit në këtë mënyrë, shumë e lehtë edhe që të kuptohesh, të këshillosh njëra tjetrën për situatën e ndryshme. Edhe fakti domethënë që gjithmonë këshillohemi me njëra tjetrën për projektet tona apo për gjërat që do nxjerrim më vonë, është vërtet një gjë që ka rëndësi. Edhe qemi të sinqerta, po, se po ta pyes Reganën si duket kjo, pa fare pa lajka, jo pse e ke mirë, po jo, thot bëje kështu për shkak se mendoj që është më mirë kështu ose bëj këtë më mirë, dhe kjo është shumë e nevojshme dhe e dobishme. Se sa dikush që të normalisht nëse nisesh vetëm nga mendja jote, të duhet gjithmonë një mendim i dytë të shikosh se si duket nga se mund të ngelësh të bësh njëtë gjë gjithmonë. Po. Ndërsa kur ke dikë që bën diçka ndryshe ose kështu thua, "Po ta provoj edhe unë këtë" ose e merr mendimin. Mirë. Tani po shpresoj që kjo video mos ke dalë shumë se 30 minuta me që s'kam mbaruar akoma. Po shpresoj. Uroj të ketë pëlqyer kjo video. Vërtet e vlerësoj shumë që e vlerësoni dhe ju dhe e doni misin ton, edhe na suportoni të dyja kanalet. Duam të falenderojmë që e patë të video deri në fund. Pa. Ma dhe nëse jeni këtu, çfarë të themi për të lëndë një emoji me që kam parë që bëjmë të thuaj të kësho. Hana. Hana. Tamam! Hana, nëmë se keme të thëmë hana këta. Okay. Dhe këta batët. Ok, vendosë një hana këtu. Po, dhe fësë shë plugin. Shumë mirë. Vendosë një hana këtu, nëse jeni në këtë moment që përshkoni video. Duam t'ju falenderojmë edhe një herë, edhe nëse si keni parë edhe një herë, po ju lëmë që pat video deri në fund. Shikojeni edhe atë videon tim me Lejin. Nëse keni parë, shikojeni edhe një herë për të qeshur se çfarë ndodhi, nuk e kuptuam as vetë. Po, ajo është një video. Çu po që neve vendosëm ta postonim gjithsesi. Ti shkonim deri në fund asaj gjë, pavarësisht se nuk ishte në pritshmërit tona. Absolutisht nuk ishte ashtu si duhet të ndilte. Më bëni follow në Instagram nëse s'më keni bërë akoma, Elsuna Eclipse, dhe bëni follow Reganës, da vendos këtu Regana Beauty. Edhe do të shihemi bashkë në videon tjetër. Tharom gjapo ja.